Në mbështetjet banorëve të Imarës, të cilët kundërshtojnë prishjet e objekteve në këtë zonë, ka qenë këtë mërkurë edhe deputeti i PD-s Flamur Noka, në një takim me banorët Noka, i cilësoi prishjet si selektive, pasi një sër objektesh në pronësi të njerëzve të Partisë Socialiste sipas tij nuk preken. Aktualisht janë prishur 8 godina ku përfshihen banesa dhe objekte shërbimesh për t'i hapur rrugë projektit të rilindjes urbane.